fakt rasti plagosjes në Shkodër që ka ndodhur sot është i fundit i një seri ngjarjesh të regjistruara ditët e fundit në vendin tonë. Për të bërë një përmbledhje të tyre, me mua është gazetaria Sara Demushi. Sara, mirëserdhe. Të përshëndes. Sara, ku janë përqendruar kryesisht plagosjet me armë të ftohta gjatë ditëve të fundit në vendin tonë? Në fakt ajo çfarë vëmë re ditët e fundit është se të paktën në këto ditë që lën pas, paktën në një javë janë regjistruar 4 ngjarje me si konflikte me armë të ftohta e përpasoj kemi pasur dhe 9 plagosur në këto ngjarje. Ditën e sotme jemi njohur me një tjetër ngjarje ajo në qytetin e Shkodrës ku përpasoj kemi 3 të plagosur dhe njëri prej tyre të paktën me informacione deri në këto momente që ne kemi është në gjendje më të rënduar shëndetësore. Ndërsa sa i përket autorit ka qenë pikërisht një 18 vjeçar i cili ka pasur konflikt me bashkëmoshatarët e tij, ndërsa autori vijon të jetë ende në kërkim nga policia pasi nuk ndihet se ku është vendodhja e tij. Dhe pikërisht të gjitha këto konflikte, ajo çfarë mund të thoja është se kanë të njëjtin emërues të përbashkët, konflikte për motive të dobta. Pra në të gjitha ngjarjet të regjistruara së fundmi si në Shkodër, në Durrës apo edhe në Tiranë, kanë të përbashkët e tyre konflikte për motive të dobta. Ndërkohë nga ana tjetër, një konflikt tjetër i regjistruar nga të rinjt është ajo në Durrës, një sherr i nisur përmes rrjeteve sociale ku duket se janë bërë edhe një herë rrjetet sociale shkak i konflikteve mes të rinjt, ku përpasoj kanë mbetur të plagosur të dy autorët. Kanë qenë të përfshirë 6 persona në këtë konflikt dhe dy autorët të cilët janë konfliktuar me njëri tjetrin kanë mbetur të plagosur, të moshave 18 dhe 19 vjeç. Po ashtu ditën e djeshme jemi njohur edhe me një tjetër ngjarje me një konflikt me armë të ftohta ku bëhet fjalë në Shijak, ku një 46 vjeçar ka plagosur me mjet prejrostik një 33 vjeçar. Ndërkohë së fundmi jemi njohur edhe me një ngjarje tjetër që ka qenë pikërisht në Tiranë pak ditë më parë, ku bëhet fjalë një plagosje, ka qenë pikërisht shtetasi Altin Mergjyshi, i cili ka plagosur 3 anëtarë të një familje, ka qenë pikërisht zoti Viktor Rapollari, vajzën e tij dhe bashkëshortin e saj italian, ku në fakt shkaku i këtij konflikti ka qenë një konflikt i mëparshëm për arsye të mos pagesave që ky shtetasi italian i kishte pikërisht autorit të kësaj ngjarje dhe madje në këtë rast kemi pasur edhe autorin e ngjarjes i cili ka bërë ka qenë në arrati për 16 orë pastaj. Përveç këtij rasti, rastet e mëparshme janë në konflikte mes të rinj. Janë konflikte. Në fakt ajo çfarë do doja të theksoja është se shqetësim mbetet së fundmi siguria në institucionet arsimore. Ku në fakt në Vemre edhe të paktën edhe përmes kësaj grafike që ne kemi në këtë momente ku parandalimi këtyre mund të bëhet përmes 3 instancave kryesore. Kemi oficerin e sigurisë, është një projekt i marrë nga Ministria e Arsimit për të bërë të mundur që në çdo shkollë të ketë dhe oficer sigurie. Por ajo çfarë Vemre? Që kur është marrë si ka të paktën më shumë se një vit që është vënë në funksion kjo nismë nga ana e Ministrisë së Arsimit, bëhet fjalë për mbi 150 oficerë sigurie të vendosur në shkolla, ndoshta mund të jetë rritur ende ky numër, por paktën me arsye sa mbaj mend rreth 150 oficerë sigurie, por ajo çfarë vëmë re është se të rinj ditën e sotme janë ata të cilët konfliktet po zhvillojnë jo shumë pranë larg shkollës dhe ndërkohë nga ana tjetër përveç se janë të pajisur me mjet të prerëse, nga ana tjetër janë një tjetër fenomen është edhe ai i lëndëve narkotike që janë edhe shpërndarës të lëndëve narkotike që e lëvizin. Për sa i përket edhe çka të oficeri sigurie sa duhet, ka një kriter? Çdo shkollë duhet të ketë, çdo shkollë duhet të ketë një oficer sigurie, siç është edhe roja në shkollë. Por nga ana tjetër, për të pasur një siguri në këto institucione, është menduar që të ishte dhe oficeri i sigurisë. Po ashtu është edhe roli që duhet të ketë një psikolog. Cilat janë arsyet që pëlqejnë këta të rinj në këto konflikte dhe të herë pashershme dhe në një afat kohor jo shumë të largët, pasi vetëm në një javë kemi vetëm 4 ngjarje, të paktën 2 referuar në shkolla për konflikte për motive të dobta. Mi këmbet e pasaj për të monitoruar se nëse ka çdo shkollë oficer sigurie dhe psikolog. Dhe në këtë momente jo çdo shkollë ka ofruar oficer sigurie. Shkollat mund të kenë një roje, por përsa i përket oficerit të sigurisë dhe të psikologi, kjo duhet të monitoruar më pas. Duhet patur një kontrol nëse zbatohet, nëse janë në funksion. Të pak të nisma e Ministrisë Arsimit përsa i përket oficerit të sigurisë. Mirë, të falenderoj shumë, Sara, për përmbledhjen e gjithë ngjarjeve të fundit përsa i përket plagosjeve mes adoleshentëve kryesisht në disa qytete kryesore të vendit.